Ja na erdhi maj, fushata ecën vaj, po si do e kemi fatin, më duket Të gjatit. Politikanët qajnë njëri tjetrin, këta të rinj qajnë ata të vjetrit, kush më shumë e kush më pak, ka shku puna. What the fuck? Njëri premton Europën, po der tani na bëri gropën. Tjetri thot do shpëtoj vatanin dhe premton Do të ngrenë tavanin. Shan edhe bërtet, i njëjtë në 30 vjet. Si plas për të mëdhenj, se Jam Sali Berisha unë. O budallej. Tjetri është artist, mashtrus profesionist, i bukur kështu në të pame, thot gjithë ditën. Ora me! Njëri nisi të quhej Lali, po është brënda se lën të dali. Tani do ta shikosh o mret. Çunat shqiptar janë zdromsa komplet. Njëri duket sikur ka ikur, ore më duket se është fikur, i lari gjithi me flori. Me qetësi dhe dashuri. Tha një zonjë një ditë, që politika jon ta shpif, se besoj apo dhe si shakundra, tani them. Kishte të drejtë bundra.